Pastaj pa është një bish që doli nga deti. Bisha kishte 10 brirë dhe 7 kokë. Mbi brirë kishte 10 kurorët vogla, ndërsa mbi koka kishte emra fyës. Bisha që pash ngjante me një leopard. Këmbët i kishte si tariut, ndërsa gojën si të luanit. Dragoi i dha bishës fuqin, fronin dhe pushtetin e tij të madh. Njëra nga kokat e saj dukej si e plagosur për vdekje, por plaga vdekjeprurse u shërua. Atëherë të gjithë njerëzit e tokës u mrekulluan pas bishës dhe adhuruan dragoin që kishte dhënë pushtetin bishës. Adhuruan edhe bishën e thanë: "Kush i ngjan bishës? Kush mund të luftoj kundër saj?" Bishës ju dha një gojë për të thënë fjalë të mëdha fyese, dhe ky pushtet ju dha për 42 muaj. Atëherë ajo hapi gojën për të fyer Perëndin, emrin e tij, banesën e tij, si dhe të gjithë ata që banojnë në qiell. Asaj ju dha pushteti të luftojë kundër besimtarëve të krishterë dhe të mund ata. Ju dha pushteti edhe mbi çdo fis, popull, gjuhë e komb. Bishën do të adhurojnë të gjithë banorët e tokës, të cilët që nga krijimi i botës nuk e kanë emrin të shkruar në librin e jetës që i përket qengjit të therur. Kush ka vesh, leti dëgjoj. Kush është për t'u zënë rob, rob do të zihet. Kush është për t'u vrarë me shpat, nga shpata do të vritet. Këtu do të duket durimi dhe besimi i besimtarve të krishterë. Pastaj pash një bish tjetër që doli nga toka. Bisha kishte dy brirë si brirë qengji dhe fliste si dragua. Ajo ushtronte gjithë pushtetin e bishës parë para syve të saj dhe detyronte tokën me gjithë banorët e saj të adhuronin bishën e parë, së cilës i qeshëruar plaga vdekjeprurse. Bisha tjetër bënte mrekulli të mëdha, sa edhe zjarrin e bënte të zbriste nga qielli në tokë në prani të njerëzve. Ajo mashtronte banorët e tokës me mrekullit për të cilat i ishte dhënë pushteti të bënte parasyve të bishës parë. Ajo u tha banorëve të tokës t'i bënin një shëmbëlltyr bishës që jetonte ende, megjithse ishte e plagosur nga shpata. Asaj u dha fuqi për t'i dhënë shpirt shëmbëlltyrës së bishës, që shëmbëlltyra të fliste dhe t'i bënte të vriteshin të gjithë ata që nuk e adhuronin. Bisha i detyroi të gjithë, të mëdhenjë të vegjël, të pasurët varfër, të lire sklevër, të mernin një damk në dorën e djathë dhe në balë. Askush nuk mund të blinte apo të shiste pa pasur damkën me emrin e bishës apo me numrin e emrit të saj. Këtu duhet urti. Kush ka mend, leta përlogaris numrin e bishës, sepse ai është numër njeriu. Numri i saj është 666.